Që dje bile merr djali mixhës me gru. Në qëtë në borë që të adalet, më dok se krejt dynjaja e jeme. Ai ka më bon prind. Edhe aja ka më bon vjehër. Po, ka më bon gjyshe. E më theke vjerra, hajt Luke, më s'ki dek. Po tash s'ka mësafer, ku ka mësafer tash? Vetë pe bënë s'pa bënë jam janë una? A ka jeta jem të baba se ma mirë se që tash. Me gjo, me dhen, me lep, me tuk, me tonë pastoni. Qysh a ka atëherë koha, se kom di që kam buka kallamujt. Gjithë gryt kena hangër. Sa antarë jeni konë? Jeni a konë një 20 e diçka, po. Tre vlazën. Tani një vla pi babës i kanë pas katër. Po, bashk. Tri motra. Ti e kanë motra ma e madhe, ma e vogël? Ja, unë fëminja ma i madhe më konë, tani këta kanë bo mas meje. Mixha, ja ka falë Zoti dy qika, dy djem, tani tjetri, tani qështu reni. Ma e ti e kanë me babën a me nonën? Ja, ne unën s'e në Ne unën nuk e në motrën më ka lënë 4 vjeç, vllanë më ka lënë 2 mujshe, gjysë, gati 3 mujshe. Ka ndru jetë ona, a? Po. Ti si fëmija ma e madhe, Unë se ma po, po, me konë nonë, po, motra e po, po. A i ke pas të shtirë? Jo, vllavën po, motrën, ja. Jo, ti vetë, a i ke pas të shtirë, se e re vetë? Ja, jo, më doke. Kush u kujdes ke për ju? Gruja mixhës atëherë. Po aja një grua konë, 7 mashin konë. Me dhene, me lëpe, me kuale, me krejt mos të këtu një herë. Sa vjet ja ke nisë mu përzi ka punë të shpisë, jo mi. Sa vjet, 8 vjeç e për vjet, të këtej që ta 70 vjeç. Sa vjet i ke pas kur të kanë dhonë për burrin tënd? I kom pas 14 vjet e gjysë. Qysh ke puna, me kush e mëse, ta e mon me në? Po. A bënë shumë pas? Po. Ja i dhaja konë Grëbënicës, ku i shi e këne pas. Aje tani. Ta shika jem, a shku për djaltina. Kur të kallëzon ty që të kanë dhonë, po të martojnë. Po, pse unë... Jo, pse më mërzit. Aja dihet se që aty të babat e neuna s'ki me nejt. Kur erdhe këto që shi gjeta? Të gjeta, po, mirë, ja, mirë. Veç për ujnë ja ka monge që tu, mirë. Atëherë e drejzën kryt 6 javë shkoj në Zvicër, po nëj, i boni tap-tap me shpia, me traktura, me kire, me tuk, me krejt rap-tap. 19 vjetë kom nejt këtu. A ke ditë me gatu kur i ardhë këtu të burrë? Jo, s'kom ditë, me qitë bukën e kallamujt. S'kom ditën. Kush të mësoj ke? A vjera. A të priti mirë kështu vjera Po, kur erdhe? po, shumë ka dirtë vjera, shumë. Tani kunjati i madhë, shumë. Se me qiktina ne na konë të nrome, aja për miqën e për miqë. Edhe shumë. A u kushtoj që s'deshe me qitë bukën e kallamaj? E më theke vjera, hajt Luke, më s'ki dek. Ne unë ata qëtë bukën, tak. Unë vishe e bëjsha hazër, tani aty, qerepe, qysha ka këtë njëherë me agjake, me saqe, me krejt shtu. Ti e ke ditë që burrin e ki jashtë, kur... Ja, nuk ka konë jashtë. Mas të më ardhënën, kujt 6 javë a shku në Zvicër. Se ja nuk ka konë, nuk ka konë. Kur shkoj kë jashtë atje, ti ke po... Unë e kom po një. Ja, mas 4 vjetë mi ka falë Zoti. A e ke pas zërë me konë veç vetë me fmi, pa burë, të kanë smu na herë? Aja kom pasën konet në shpe, vjehrën, qështu, kunetat nëjsa të vëtë me thmit veta, qështu. Baci Idriz kallëzoj që ke gatu për 22 antar, ke punu në fushë, Po, A po po. kallëzon pej sabah, që e qu, dej në nashkësha, qa ke bo, me çka je marrë, në sa je qu, qa ke... Jem qu në 5, jem qu në 4, sha, kuha, që ashtu. Mas po i kom shtin buk, tani kom hi kom shin, tani kom këpu dron, renë si punë të shpijës, ma. Qështu, këthe kaftjall, këthe sil, këthe dark. E ti që këtë një herë në për Amazon, anash ta kanë bo fli për syfe. Po, A të kanë do? po, kanë bo. Po, do. A u lëvë që a nervozojshe, a Hiq, qëfar. Ja, me vullnet, a? po, tana shkojshin mirë. A keni pas shumë mësafer? Boll, vallahi. Boll. Para dyve të natës kush s'bike? Se rakia, pija. Ato te, që të heu doke mi ba, mi pregadit, ata te e pishin, më ishin qef, aja u doke për s'dyti mi nxe, mi jav çu bukën e qyshkën e ja bukë, qështu. Përpara mysafirët kur kanë ardhë, kanë nejtë ka 2-3 ditë. Po, për po atëherë s'ka pas kerr, s'ka pas kurrfar sen, kur dilshe shkojshe në Klinë, shkojshe atje, shkojshe me tren, shkojshe me autobusa, me, me shinebus. Atëherë s'ka pas kerre. A u nervozojshin ju gratë për shembull kur kishe shumë mysafire, Ja. shumë pune, me gatue. Ja, Se në ditë sotme për shembull Po. s'po kanë për qef gratë e sotit me shku mysafir me nejt gat. Po tash s'ka mësafir, ku ka mësafir tash? S'vjen kërkush. S'ka mësafir tash. Edhe me ardhë, vje me kerr, e pi kafe, pe zaj, pi dy qaja, hyp në kerr dhe shkon në shpi. S'ka tash mësafir. Pse e largu njerëzit ka qenë? Qa po ta Se shka pe di jo, nëse ai kanë bo ka dy cent. Për që ata mos në gje kush jeti. A kanë a kanë ndiku lufta, kështu pe ma luftë mas luftës se kënej mu largu njerëzit kështu mos mu dash se të një herë ma shumë ishi dash mes vete. Ko, të një herë, Ma shumë. të një herë këna pas për një thminje u kuqëshe. Për një thminje, se delja burrat me u onëshe, tash me hi një maj masi i ka 16 vjetë, ose 15, duke më qunë kamë. Tash nuk s'ke juan, e veç s'ke juan pak kanë shënë gjithë vend që tu. S'ki. A ke punu me veke kështu? Për me veke kom maru, me krraca, me shka kon, krejt me që të durë. Kush të ka mësu? A, njerka, se baba më ka pas martu në kryt, 5 vjetë mos e më ka dek në una. A je kone martu me ti për të ka njerëzit? Jo, ne më konë hale pa u fejue. Ja, A, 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 a u sill mi njerka me a, as neona, së, thash, neonën pak se e moj men. As neona, as për me let, as, jo vish neve, po edhe thmin e mi gjallarëve të mi. I ka rahatu, i ka lidh, i ka zgjidh, i ka la, i ka shpërla. Kur si ka nemi, shka thonë, hajde te neona, lumja neona, lumja neona. Sot vetë pe bënë, s'pa bën lumja neona? Ose tjetër kush? Ja. A, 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 a ki motra vllazni pe i babe tash me atë në tjetër? Ja, ja, hiç s'ka thmi. Ja, nuk ka pas, edhe aja dek që dy vjetë. Qa ke maru që the ku punu me, me, me vek na jana, që E, Në qële me jona, dikica e pelhura e... Shka konë të njëherë si e punojshin, këmisha si e bëjshin këtë me roza, krejt me në vek si Ku janë ata jana, ata që lyma e kina jana? Ja, ja, krejt ju ndjek, shfar, shfar. A dhimen? Po, më kanë dhimë, po tash e kom harru. Se janë lufta, ata krejt shkon më në bon, shka ka pas aty. Të atë vakti me shku në Zvicër të burre. Po, mas 19 vjete. Të dasht me lon edhe tu shtëpisë tonë atje, vllazninë Po, që ke krejt, pas. po një vlla. A u mërzite kur u nise për anej? Jo. E sa e mërzit, si kom lanë tre thmin këtu. Veçikën e vogël e kom marrë 5 vjeç. Tani gati 3, 2 vjetë e gjysëm ka nejt tre thmija këtu. Po e në konej se po kur të ndaj. A më me fol në telefon? me Po, me po, po, falshëm. Tash kur shkove ti prej Kosovë në Zvicër atje, këtu në Kosovë, varfni. A din si këtë në herë shumë, po, kur jeni Po. shku në Zvicër atje, na ka kushtet më të mira. e Po, qysh Po qysh të punojsh? Po shpijat në tash merre me men, i na shku, jëm shku në Zvicër, i kom thonë Idrizit kukua që të, që kjo Zvicra, që është edhe qika madhe. E, ma mirë na i kem shpijat që tu, për atëherë jem ka foli, në Zvicër që shakon. Ma mirë na, që tu i kena pas shpijat edhe i kem së kun në shtetet jashtme. E tash normal si pa bon. Atëherë fort katastrofa kona. Gjuhën se deshe, a, Ja. a mërzit që kështu që s'po s'po mundesh me dala. Po, normal, Në përkojshi, normal. qysh. Ja, normal, që ashtu. Mrena që ty, kur që tre muj ditë, mas tre mujve u ktheva, erdha te fëmija mi. Atëherë, mas tre mujve, erdhi Drisi, e morëm qikën e madhe, shkum, hina vetë në punë, tani qika madhe, A mujte me mësu gjuhën ti kur hine? pak, pak, se në atëherë nuk shkojshëm në shkollë, nuk na qojshin, e tash pi qujnë në shkollë, pi qujnë gjithkon. E këtu në, në Kosovë sa e kanë fëmijat, kanë qenë në shkollë, I- Ja, në shkollë, Sa, sa kom shku në një vjet, se unë jam konë në Llodraveq e linde, në anë në Bjeshkë. Atëherë pi atje e kanë shitë këta të mitë, e në arë në Grëbënicë. Dhe isha me shku në këtu, veç vetëm rrehin këta të shkollës tonë, edhe vetë si më konë fort e urtë, edhe atëherë që ishtë tonë, shkoj, shkoj qika mixhës, shkoj motra jeme, po këtë të vasra, din, a isha ju, vallahi, jo, nuk s'do me ardhë, s'do me shku, e lash. Shkova hiq. Hine në punë Zvicër atje, pak brik për këpunë edhe Po, Qysh e ke kalu? Mirë. Çka mon men prej atyne vjetëve, se 10 vjetë ke punu? 10 vjetë e 4 muj, që 23 vjetë e kom lëshue. A ke pas naj shoqe shqiptare? Plot, ka pas shqiptare, ka pas, edhe aty i shku, i na shku mirë. Qika 13 vjetë e sa ka punu e madhja që aty e kanë shu. Tani a hi e reja vogël aty është hale. Vish na i na shku mirë, se kena pas ma shumë shqiptare, italiane, zvicrane. A më ishe më shëshnu me ato zvicrane, Po, e po. Hama ato s'mojshin më marrë vesh me ne, po me ju nimu gjithkun. Ham ato neve, ham në atyne. Gjithkun a... Çka dallojnë gratë shqiptare prej në punë është fjala prej Po, po. zvicrankave dhe italiankave që the kom punu bashkë me to, a janë? Po, jo, dikush a ndryshe, dikush ndryshe, dhe i ka i pa në shpi. Cilat janë ma të vyme? Ma të vyme, po ka ham shqiptare, ka ham boshnjake, ka ham zvicrane. A në, në qatë fabrik duhen që të trijejnë. Po, qika jem, kjo në Vokazve, shkurta në Vokazve, edhe një boshnjake me Bosnës. Qa jeni janë me ato gratë e huja? Ja, ko s'kena pas në ko mu enë. As dill, as shtun, as fest, as vetëri. Një herë në vit na kena pas pushimin, tri javë, një mund konë. A po më kallëzon pak, pak a shumë qatë periudhën e luftës ju atje që jeni konë, qysh e keni përjetu? E kena- Qa pa ishin lajme, a më ishin na qysh? Te në dytë natës rrishëm qotë. Ble thmi, një thmi me levriti dorizi bërtit ke nale, bë dy kishëm. Një të qikës, një djalit. Nalo do kemi qonë soba atje, mi nguju thmin, kemi ngu lajmë. Na, na kena po, ju këta i nik pi lufte, a pe din? Krejt i nik. A na kena po më të i grim, më zë të i koll, më zë të i ngujojshin pleshte, plaka, krejt një pëdrëm, ja fshtinshin flakën, një rriket e dera, tjetër i rriket e të përzuri, e te t'ju del flaka. E pa ishin jo në televizor. Në televizor, krejt i kena po na që ato. E këtu i nik pi lufte, normal. A na po në Pa cili televizor. të susmu. Po, me tre muj ditë, me të në kerë kështu të sakata. Edhe mjekët atëherë kanë thonë, si e për punë, si e ma për kur qa. Edhe unë isha në punë, ky kur e në shumë, edhe thanë, tha dhe më shku në shpi me dik, jo, thash edhe në nëshej punën, ka të shkoj shti edhe në dhe me ardhë me tyje. Ko të rënë shti edhe në dhe me rënue. Edhe në shuva punën, erdhëm këtu një javë. Mjekët ja hupën shpresat krejt. Po, po, nuk, e, s'ki shën, kërkon ta. Bëde, ha, ha, ha. E në shep, e në shova punën, erdhëm një 3-4 ditë. A javë, s'di qysh, a konë, qashtu, sikur atje. Kur a bo një javë ditë, i ka hek atë shtaga, i ka hek krejt ato. A më shëndet që, qa tha? Po, e thesha qysh më, sikur me kap dikush për duar, tra kështu edhe më qu në kom. Edhe atër ti ne i na hi në shtëpinë te në tërtikat. Ta kena pasu rëpë, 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 rëpë. Mo aty, aty, në herë normal, ata tash, po, a, ja. Vish e qetën se nuk je mo për punë, Pak po. më herët e përmene që ti je martu me mëse. Këtu në Po. herë je martu me mëse, Po, që ato e ke ditë që ke me dek. Tash Po. po shihen e po martohen vetëm në fund po dahen. Qa po ta e shka me bon, tash a ardhë kua që ashtu? Kur njoni tjetrin se bon, burrit full, burrit pse dyshka, ti për herë me këcy s'ban. Thet besa dhe familja shpijës, e. Thet besa si kunjata, si kunjati, si vjera, si krejt. Ti nuk ja ardha ty me na sonu ne, por do të që shkojnë që ta shka dhe ti. Ty atë ka bërti ti Idrizin e. A ka Na pas herë, nevojë, na ja, herë. një muja. Po ky a konë të ka tre muj s'kena Kë në shtetet jashtme, qysh, qysh ka pas më Jo, përlom? kështu mu përlom. A, ja. Kur e shku ti në Zvicër. Ja, ja, zotë në utë korë. Qa po ta merr menja për çiftet e sotit? Kështu që po shtyhen e po përlahen e... Po unë po tham keq, ko që? E shka di unë. S'ham gratë, ham burrat. Të dytë kanë. Ti së qone e pa vidhnu. Ti thmijën tënë edhe pa duhet me rrejt kajhera. E me bërtite. Pa duhet me thonë si e qështu e qështu e shka me ba. Të nërë për një shku të t'juft keni shku bijat keni nejtë ka një javë, dy javë. E, tri javë këna nejtë. A të merr malli për atë kohë? Po, farë të merr. Që djebili merr djali mixhës me, me gru. Në që të bëhet që ta adalet, më dok se krejt dynjaja e jeme u bo. Se? Tash, a vin bijat me nejt nga? Ja, ja, bi, ku ka bija tash, një sahat, një natë, s'ka bija mo tash. Ja, ja, ja. Për shka të merr malli ma shumë të për këtë në jesh? Merr malli atje në, në atë venin ku më ka falë Zoti, me shku ka i herë, mi pa qasaj dhe rrethit, të mi, se qasaj gjakit tonë. A mundesh me shku? Ja, ja, tash, mas i drejti. Ja, të me t'ju bësh afër, i kam këtu tonë, po edhe pak ma të si në kusheni e që ta qështu. Merr malli me shkue. Me pas mundësi ti me pru naj adet të këtë nejeshit sot, çka po. kish, çka kishe pru? Ku kisha pru gjithçka. Çka? Çka kisha pru? Kisha pru më bo djem të mirë, më bo çika të mira, më bo nuse të mira, më bo gra të mira, krejt e kisha pru. E më bo tonë bashkë, me një gujë, me hangër, me pi, me punu, me gjallnu, mos më bo dert për mu, hiç ka pa baj, as të ase, vish me këqyrë punën e vetë. Ti e ka njerëz disa vjet ke jetu e ke punu. 10 vjet e 4 muaj. Tash ka rinia që po dojnë me shku jashtë. Po. Nuk e din çka i pret një farë mënyre. Çka ju kishe thonë ti krejt që këtyne të rive? Si kisha thonë mos shkoni. Se aty nuk, edhe me hi në punë aty nuk i gjojnë po atë palë. Se ma, krejt mujnë, krejt mujnë. A jesin 500 franga s'ju jesin. A ju jesin. E këta pa kujtojnë si kanë por aty gjojnë me thes. Ju, këtu o ma se fo, pse lodhesh, unë që e pi kafën. E hanë bukën me vakt në zet. E pinë qajnë. Kur të lodhesh, atje nuk ju. As, as cingorën s'ka me dhez pa pas pushim. A po t'vjen keq që po dojnë me shku krejt jashtë, rinia? Po, vallahi. Pse tana kush pa jesin tash, vish plesht. Vish plesht. Më shumë e bon, pa kujtojnë si gjojnë para me thesa. Një se ma, ma shumë ju jesin që tu, me hi me punu rregullisht sikur atje. A janë, a janë gratë e sotit, qikat e sotit, a janë të vyme sikur jo këtë një që një kanë? Janë si janë, valla, s'po di shumë të thonë. Po sot punojnë krejt për kuletat veta. Na këtu një herë kena punu, në shtetet jashtme. Na s'e kena ditë sa, e kena ditë sa pe morëm rrogën, se që ato letra ne kënë dhonë firme. Po s'e kena ditë sa kem në bankë na pare. Na se na dalë vetë me ble asen, ja, shka na ka ble burri për zonë, ose kunati si ka pas paret, ose na nuk, a tash, tash punojnë, po punojnë për kuletë vetën. Në po vallaj, tonë që ashtu, se jo vishnje, po tonë na bojnë që ashtu, kuletën e vetë, rak. Tonë një muj punën, e hinë kuletë aty. Tek tash në sodet mysafir s'po ka shumë. Ja, ja. A ki qef me, me tarë? Po, normal. Po, vallaj, kam qef farë bile. Pse një fjalë, një mahi, një ajgar, një shkon koha. Shkon koha. Një këshillë për të rijtë e sotit që s'po i respektojnë prindët e familjarët e fjalën e ma të vjetrëve, çka ju kishe thonë? Çka me thonë, më sa ma keq për ta, kur gjë s'e them. Që ta, që të rësen si e them. Edhe ai ka më bon prind. Edhe aja ka më bon vjehër. Po, po, ka më bon gjyshe. Ka më bon tana edhe aja. E provon atëherë.